O, kuku. O, qyq janë. O, qa poshën e mas pofsha më. O, kuku. S'pa muj me orë në veti. O, e lul! Lule! O, kuku. O, e lul! Lulisht! Lule! Po qa O, kuku. bo, mori qa kit, qa t'ka gjetë, O, mori. gotë, o, bi maj pikuj, o, bi maj pikuj, se do më mrat lig. Qa kum pa në mas pofsha më. Po qyshe O, gotë, bi ma doj se u thova. Haj, ty. Oh, po e thët bartë mi kanë shti, o qyq që unë pa pse dola. Ku, O, ku, ku për mue. ku për neve qka? Oh. Ha, O, ma ujin. O, Ka dal, mori, ka dal se po plas. o, o, s'pa muj më ngi frym, e thët bartë mi kanë shti. Qo, po, mori, qa kise dhe ti mi shtine e thët. O, o, kesh dhe në market këtë poshtë, Po, ja. të ato qikat. Po, të ato qika. E bora që po ta njetë, Po, ha? bilaja si kanë vete, tha qysha lule, unë e rajta i thash mirë. Se ke rajt, moj, se mirë jam. Ja, jo, nuk jeti bash mirë, po unë që ashtu i thash se merë të nati, mi thonë si lule nuk ka mirë, se ti mirë kur si e konë. Ani, leta isha ato kallëzëm qa u bo. Edhe nesu, përshëndeta me të, kalofsh mirë, hajde natën e mirë, Po, ha? kur dal në rrugë, u është që që unë s'po mi paramenu, Ka në more. arshin drejtim temin që shtëpi poshti, Qështo? po, tre njerëz, trupi dritë ju bëjke. Po e thët mbartë mi kanë shti, bre po ju nallet, ajo farë dritë, këtë trupi ju zdret ke. Treve veshën drejtim temin, këtë ju kish dhezë trupi bëjshin dritë, a ke një, ke, apo më e paramenon që është bën trupi njerit dritë, dy ishin kohë ma qiknej, një pak ma qiknej, që ata tre vishin, ata ja ishin kohë në evlio, ja të mrrim, ja që si farë që po thënë televizor, ja shtëksur. Mos Edhe e vishin kom drejtim pisha, tem. more, Si ke po, jën kom pisha tash si i kam Qysh bo. maj pish aty ai e badallë që më dëgë në Marione? Njerëz, tre njerëz, tre të vishin drejtin tem, ju bëj ke trupi dritë. Unë e pajsha dhe tjerë njerëz aty, se plot të shkësova njerëz, Qa bëjshin ata asnjë ata? nuk zdritshin, veç që ta tre, që ty në treve ju bëj ke trupi dritë, pi kreje dej në kom, dritë bëjshin. Qa bëjshin ata ashtu që bëjshin dritë? O, zot qa bëjshin, pa qa do të me bota, ma shumë se mu zdrit. Qysha po do këty normal mi bo trupi dritë dikujna? Ja, pa na shumë si Ej, po se qyqe. komenti qa ke po. Kur dola që është, Po. unë në vend se më kthyn shmojt tash që me hije në hymje tënë, Po. e me orë të lifti, unë e thash, vesh më dhatë këshyrit e poshtë. Po, Veshin që ata tre vetë, që aty në treve ju vizlejke trupi dritë ju bëjke. Unë më shërë, nuk jam, unë nashta nuk sha mirë, nga atë pa largë sha. aha, Një kamion e shqitë, Po. arke kamioni ka dole, dy që knej kamioni, një në tonë kamioni, për mas knena, pi noti, pi rrugës kryesore, arke një kerë. po, O, e sa ke tash kë kerri, me drita kështu, a desh ju kall trupi aty në pi dritave. Kur ka përcej kerri, tash si shkoj kerri në tonë, ata meten si që është, aha. a pet ju bëj ke trupi drit, po ma pak. Se ai kerri shkoj në tonë pi plus minus, ju këty në tonë pi kastroti. Këty në haloj ju zdrit ke trupi, po ma pak. Qa ki maj që po keshën e s'po më ngi rafrim? Po e bo dalme. Për që ata i thash, për që ata të thash që asaj qikes, poshtë i thash, lulja mire e rajta. Si ty i bën kërsh mirë ti. Po si e mirë të se. Pse më i që mirën e? E qysh që ata njerëz të të tyja? Po që ata normal se unë e plot njerëz pa isha dhe që ata tre bëjshin dritë. Të kamioni. Te ka, dy, një në kamioni, një në tonë kamioni, Po. kamioni ardhë ka dole. Po. More, oj, budallic. O, ti aty në qika për vetë, u dash me thonë një budallic e lulja është e meqme. Ata janë konë ata njerëz të pastrimit, që i pastrojnë rrugët, që i marrin bërlogun e për lokalen e për hymjet banesave. Që e maj të thonë? Po ata njerëzit s'kan bu dritë njerëzit, po teshat i kanë qasisur. Po edhe më pa thëmë teshat sa ta deshën s'ken, po teshat e tyne bëjshin dritë zdritshin. Mori, po ata teshat i kanë qasisuj që m'ju bu dritë, që kur ardh kerri, ata kur ardh kerri u bëjke dritë ma shumë. Po kërë patën kerën kënjera, Po, e kur fol jo kalej- vezën, kajt Po, jo vezën. e kur kanë kalu asajde, do me thonë ju kanë nalë dritat. Jo, më jo nalë këtë që nalë kaloj, Po, bëjke deri dritë. ndriçimi, po. Po, Teshat janë vetë a pas ta fat për që ata. Që kur të natën, kur dalin ata, kur t'ju vinë kerret, mi pa kerret, mos mi shkel. Qysh ma i po i kom pa dhe ditën ata, atë nuk ju ka bo trupi dritë të pastrimit i kom pa që e marrin Po, bërlogën në për kontenera që e qesin kamionën i kom pa dhe ditën ty be nuk bëj këtë dritë kush. oj, Se bash sonte nanosh. bëjshin dritë. Po e budall, o, sot me kom po mirë, nana, ku na pja Po spjegoja. çka më ju zdrit trupi Po atyne? ato bojnë dritë natën, ditën s'ka nevoj me bo dritë, se ditën shihen ata njerëzit. Shihen ato të e kap kontat e ato senet, ata natën nuk shihen, për që ata janë ato tesha a pas tapat. Edhe policia i kanë, edhe sigurimat i kanë, edhe krejt njerëz që ta që janë të shtetit. Teshat me drita, a? Po me drita janë, do i kanë veç kështu durve dhe komve, do i kanë ata një lek, ata i patën një lek atë veshur edhe Po se që dur- si në sare, që E, po tani, a je leku natën është a pas ta fat për natën me bu dritë. E ditën ata s'bojnë dritë, s'ka nevojë se mi shtine e se po ta dhezi një trollojke, trolla. Shku, e bëj, më marri braz gabim, s'ko pa kor mi zdrit trupin irit, ashtë të tre vishin, dy këne një në ju, o zë, trupi më karësjet të t'jon flug në hymje, o, nuk më ka dëk 900 vjet lifti di unë zit nalt. Allah, po e budallë me ja. Jam hung dres uniformen, Shuj, mori, mos jau nem, se ato për që ata i kanë pas afat natën, mos mi shkel kërë. Mori. Ata me pas tesha të rëndom, ta ku ti kish orë dikush dang me kerr, ju kish pshu se kishin po. Ata për që ata bojnë dritë ato tesha, që kur t'ju vjen kerri, pe larti, Mori. ata bojnë dritë që me Mori, kallzu që mos- dikush. mos jam kanë rrit rrogat e tash pi gëzimi bëjshin dritë. Se bajagi kanë pos rrogat e vogla të atë pastrimit, që pastrojnë veturinat. Zot këqërja trunin kësajna. Po, dhe se thojnë, adin, kur të gëzohet një zdrit, drit, bën, adin pi gëzimi. Mos ja, Pastaj jam kanë rrit rrogat. mos ja thot moj kot se po të një koshe e knaqë tu kesh me ty. Mori vesh thash shembull, thash se nuk thash çfarë të është. Se edhe unë isha knaqë tu kesh, veç po pritoj me kesh. Po pritoj, a din qysh po pritoj me kesh. Jo ti mos kesh hiç. Po qa ki mori Se shoqër që diti po. ku maskarove, po hiç po merr mendja se diti naj sen që ju ka zinë, që ata njerëz drit bëjshin, veç më të kallzej. I thot Bardhi kanë shti, qëre mos të mëna më ma hup muhabetin. Se qa po ta Unë e hup, kom fol me ta kalushin, ta kalushin më kallzej, tha Besa ja kish dhonë një herë lulës 750, ja kish pru, ja kish dhonë 250, ta kalushin, ta 1000 ja ka dhonë Ja kejt. kish pru ka ta kalush, ja kish dhona. Ja ka dhonë vëlla. E pse s'u kallzaj ai mua? Qysh pse s'u kallzej? Pse unë i thash mos i kallzej hiç? A më thete 100 euro? A i dajtëm 100 euro që të? Pse ti më mrajt mue? Kur i ke marrë 1000? Si ku marrë 1000, po 750 tani. Edhe 250, ta kalushit 1000. Po si ku marrë halatus, mi ka dhanë. Pa marrë parasysh ti mu më the 100? Po 100 ora është deri sa i erdha, mu dash mi pagu shpenzimet. Ku është nafti, ku është buka, ku është kafet, ku është tatimi, ku Edhe? është kontabilisti. Mu Edhe? dash edhe me meta 100 euro, pi 750 dhe krejt këto shpenzime 100 euro meta. Që ato i pa ta fitim. Qa je maj të thonë që është që ato fitim, e ato tjerat? Ato tjerat krejt shpenzime administrative më shkun. Një me! Mos pa ta me thonë që i ke bo besës edhe kësi... E, që që Faktur të faktur të rregullt, po edhe tash ju ka nolë aty me tatim, me të Po, vëshë, me krejt. normal, normal, se kontabilisti më ka thonë qatë do që të bëjsh lul, duhesh me faktur të rregullt. Çdo pare që të pranojsh ose që të japsh, do të me lëshu faktur me marr faktur. Ja, i ke dhënë faktur ti? Jo nuk i thash, u mbet kontabilisti me ma shtyp. Me ma, E me veç 100 metër në fund mi me do ma me ti. dërgu me PDF, edhe ato 100 si ka dhua kontabilisti, se edhe me ato na kishti me pagu tatim. Po, Qysh, qa pa ta me thonë që me ti kthyen e 50 po me një ja? fitim, jo me bo me njaj. Te i bjen dikon, 15 euro me mi kthye, mja pagu shtetit. Një me! Po, vëlla, po, Me ta pagu në ty trustin. po, trustin, trustin. Me ta rritën e trustin, aty me të palu e ta... Jo të rritët i jote, sa të parë të tua janë kanë, unë në emën tonin, do të me lëshu Qëre përzi fakturën. qa të dush. Po, dhe. Ndash me kontabilist dhe pa kontabilist. Ti je dallaverzike, ti je rrence. Se Veç te po të kallzej. fort e mirë, u, te ma e mirë se ti s'kam but. Që ne gojnë. Hajt, moj se me kone mira nuk kishin tuta ta njerëz të pastrimit, po heq Që mo. mos mos të të bëj bëj dritë. Qysh ju kanë Që mos mos bëj gor tash mos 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 din me mbohur. Jalla me folë hor, bravo. ko me të bu. Hor e rezile ko me të bu. Bile bile ko me ta blini që si e liku, me donë me bo dritë edhe te. A me atë duhen po të kallzoj. Qa u bo me Ka më dorën? ndalë punë me ta. Ku oni me që e qikë se dy ditë së konë? Që dy ditë së konë se po, po del, tash kishe po dalën e kam Me tash kom, shoqni me more, do, del. është të përzi me besin. Po sha zotin të mshti me dorë tem sa kic mi prej ditë. Qa po përzin, more me dorën, kur kom ja qitu në nonën beqës, qa i të thonë? Qëllen nonë ti mi a qit? Temën! Po ti bën mirë që e ceke, pa ta kalushi tha, ju ka martu më në una lulës, që është 8 muj. Ti e ka i rënë krejt, mëre, edhe mu dhe beqe dhe krejt. Për mu, Ti ishe poshtër, mëre. kur mi pisu ti e poshtër. Qysh më mja qit të e rajt beqe, në adet e këna rajt, në dhe thëshë është mëse thërë, pa ja ish martu krejt, mëre. A ta bëj një pyetje unë ty? Çfarë pyetje? A e din te që e ki djalin budall? Qysh e di ti që ki, kush e ka djalin budall? Të dhe? Që të fuel, mëre? Psa të kalushi me që më këta? Qysh më, pse që ka djalin budall mirë? Jo, jo, budall e për i trëllaft. Me kom budalli që kym paret e hekrit. Po nuk që kym paret e Po kur i kish marrë ato të besës, të kish rash në xhep, kërk. Hajtë se kam janë nxjerr. Për humba kam janë nxjerr. Po nga se nuk kam e pagu shtrejt, sa që s'ka kallzu. Qysh për i beson ti ta halushit? Po ta halushit është i trollav, ko me... Po ta halushi me dit, unë më kesh mu si gru, unë më kesh në Zvicër. Jo, ai Zvicër në Kosovë. I trollav se s'den me shku me mi bu letrat. Në letra ma i ka thonë që është e pagu banesën vetë i shtati me shokat e nuk ka ven. E zbulova që ishë rranë, nësh. Rranish. E që po do me thonë që ka rrejt këtë që u martu në una jote e s'ka? Ka rrejt, po i që tina si trollav, ku din kë për nanën tem, po është zoti këtë dy herë jetën e vetë e ka po. A e tha që 7 muaj u martu vakja 2-3 fëmijë ka tash. Për 7 muaj 2-3 fëmijë. A pi sheh sa i meqëm, a pi sheh sa i meqëm. Ne ka përparu teknologjia atje në Zvicër është këtë tjetër Qa dia, ka thojnë. pas, shë të kriti të durja, jo, jo nuk është. E njëjta dyja është, e njëjta, si shku si atje. Po që tash edhe një dorsëm që ke në verës, si ka 3 muaj, ai ka 3 muaj që ke dorsma. Po, E kesh djalin e Janusja. E ka Për një- 3 muaj ditë e bani. e ka nis 7 muaj para dorsme. Këtë ku pe ditë maj ku e ka nis? Pa që që ku e ka nis, po tek e ka qitë për 3 muaj, e ka I nis. dono që dita në këtë nërë ka 9 muaj, ma ishë për 3 muaj e bani, tha djalin Nusja. Nano shë më kallzo pralla të fëmijëve amonit koft. Hala s'po më i vi veti për më duket, po, Edhe po, mos- po më dalin ka bojnë dritë ata tre bre, zoti dilimri si e thët bartë në Mos më hajde mame që si farë tranallishës kështu se edhe ti mu ethet mishtine. Tash qa u bo e i ka kana pe udhën. dikana je. I së më ka Aj, rrëk ku- barë, ku këm pe- ka rrëk. Shkon banjo atje, dhe lëshoja ujin. Ku? Na shkoj jeta me këto fushata që ja ka nis tjetrën tash, ku të këshërsh, që, veç veç me jeq. A dojnë me ditë më nalë me këto zgjedhje më na hangren. Që të rrena i kum lexu para njatë 7-8 mujve, tash apet, Qa kjo baski me kam po hahësh? s'po hona me kërkame me qitë telefon që të. Pse? Ku po qes gishtin fushat. Jo na kështu, jo na ashtu, na kështu, hajde de de. Na tranun, na tranun. Pa, ta pun tjetër s'kan, veç me qëtu mu mirë. Pa një herë bre bohen zgjedhjet edhe hajt. Po dështun mëra, dështuna, qa ndodhi me to? Pa ti e metë me ma spjegua dështuna s'dështun. Pa këshyre me punë tua që në e lahile. Po jo, jo, A u unë po, lodhe ti a qysh kalove? unë punë të mija pikëshyre. Dhe që tash kesh të i bu punë të mija, vëlla. Ani, a i kryve? I kryva, po, Shëqër qëto mërë një, zët që i kryve. kesh të e këqy një farë teksti që të ma kanë që ata të punës. Eh, Kosha? kush? Hajde kushëri. Mirë, mirë jenë, shna shjenë. Rahat. Ty bënaj që të ka shpia. A? A jeni mira, qyshin ja? Qa po bën ja? Sonte a? Po mëre? O, kushëri? S'po bëj ka bre sonte. Na pas kanë thirrë ata miqt. Me hongër darkë. Edhe një gjysë kena munis. Ty be pe di, po. Zhek pa mjetë edhe mu. Ty me këshum najt, dhe dikur që të ishëm kënos, najt qaj, naj kikerek, naj. A? Ja, ja, ma, masi po shkojmë që atje ty me po vjekes, tash mi u thonë, adi masi na pas kanë të pirë. A, jo, po, po. Ani, ani, ani kushëri mre, s'është problem, hira tjera më ishallah, na shnosh jem. Tjetër herë kësmet, qashtu veç më thirrë, këqyrë se ty me tash s'pi dijet qështu. Dikush po thirrë, dikush s'po thirrë, dikush herë po jem në zonë, herë. Ani, ani kushëri. Hajt, hajt, ty i bezhego me të edhe muaj shumë knot që të po. Hajde natën e mirë, të fola të gjithve. Hajt, faleminderit. Edhe këta të fola. Hajt, hajde natën e mirë. Qa dojshin bre? Qysh bre, qa dojshin, qysh bre, qa dojshin, qa që që me dur si e trend? Që qa me dur se s'dojsha me marrë, ani këmeni el, po, po mëre, këtu jena. Po, jem të nejt. Po në kofë shumë të nejt, ja po ma shapanisën kërshë, s'ku pas vakt me, me të fillu. Qëri emt atje palo, qëri teshat atje, veç i ke gju ti. Veç që e desh edhe i ke gju. S'ku pas vakt me hjek. Po, mori, ata nuk kanë më unë zbi tesha, s'kanë më unë kuzhinë ulet që të, edhe e zëm televizorin, naj forë, naj kikerek, naj çaj, po, çaj e tanu. Ti a ke harru çfarë grash ka, kanë ata? A si, a din që, që t'i këqyrin edhe qëshë t'i këqyrin, a ka naj farë marimonga, naj farë trosha, naj farë... E ke po para kësaj here, qa që s'ditën moçka, e kap ke kishe, u që i trosh që të, Kishe dhe adin demek se pas ke fshi. E tani qatu, qatu pi presun e sot. E kur, kur do me qillu ti, e në të lone e fshine që me ardh dikush? Po sa herë doshti me ardh dikush ti gjete diçka? Po le Allah i le zoti se sot jem konë tepër e lodhë, s'kum pas vakt mu mirë me kurgjo heq në shpe. E këshëshë ti sot me mi pru. Qa ke bo të ditën? Kum punu. Qa ke punu? Qa pas ke punu e ti? A si pas ke la end, a se pas ke fshi, a si pas ke ranis, qa pas ke bo ti të ditën? Dhomën e fjetjes e kum shi, i kum palu do tesha që kum pas mi la e, mi shpërla e, mi qështo do maqina mi hekurus do tesha e do... Ti mas pari që tu rregullu e tani dhomën e fjetjes, atje s'kanë me ardhë mysafirët në dhomë fjetjes. Ti do të me llogarit që vjen dikush. Tani jo s'po vje kërkush, jo s'po shkojmë kërkush, ku me shku? Ku të mënuesh me shku një si gruje e kanë aty si që... Në gjakot, s'le me folë në telefon, të qitë me durë, si dres. Je kam pa fshi, je e në palo. Pa e din që ato hurë më rembojnë? Hurë më bojnë. Hurë u më bojnë. Hurë më bojnë. Në kofshë për hurë të bojnë hurë, që pa dënë? Rri gati shpisë tonë, s'ke pas kur gjithë të ditën që me bati me telefon durë të. E më shërdhen tani ja, ja se kum rani, si kum fshi, si kum la. Tani, tani vetin he. Vetën pse s'po shkojme, pse s'po vi, pse i na largue, që u bo kështu me familjet shqiptare, që s'ka u bo, mos ja lëri pojmë burra, se sa për mua ta ishin orë sonte, shtu ishin ranis, toni shumë knaq, llafe muhabet, po që gratë, këtë gratë i kam fajet, Edhe heq mos me hapni sytë se edhe ju keni naj grue te shpia atë. Në shumica keni naj një që që bën je je je. S'gjo s'po m'vyn, hiç. As po shkoj as mos të m'vin. Edhe edhe. Qështu? Që? Po dhe se sans ty bes. Mos ja vleni fajin burrave, hiç. Se na s'kem faj, se sa për neve i shumë men si këtë herë shumë knoq. Po që që gratë, i ka, ju ka hi ai farë. Ka dalë pe për të binguën e tani Guha ja, më me dorë dhinë ta. Tut na po plasë, s'kam çka të bëj. Si ata rresi Po dhe se ju jeni mësu me thirë, hajdi more, po po, hajdi, hajdi. A me një qimë punë të shpis ju s'merrni? Pse mos u qove në herë miro fshis, mi të ngrem, po ta nimoj. Ku në mërë miro fshisën edhe? Salonit, a dhomava. Po, more që po edhe po ta fshije të rre, ata, ata mu shiko dhe nuj, aty, ta shkomoj e henti, aty veç, veç syt le jashtë, si hot. Pse jo, po... E unë po ta fshi këtu, po ta ranisi. Po sa zgjen, shpin po, dane pe fshin. Po këtë mërë me pulla i kim, me masin të lomjes, me krejt, me pulla, veç kimi prek pulla bre. Me masin të lomjes, me krejt. Hajt, hajt. Qa kështë boti se këtë mere, Kur i lojshin teshat Se të reka. po plas, Allahile. Se po Po plas. plas, ruju po Tani u plas. largum, s'u largum, po vinë, s'po vinë. Ty be do të largohen se kush sen s'po më duhet. Po dhe, që kështu kejtë të thonë, sen s'po më duhet. Ko, kush e re, ka 20 vjetë si më konë, deshi ku më rreda fëmijën dhe në katun kesh, tu menu që janë të katunit tjetër, kur i veta këtë kush e re kisha pos, ishin bod fëmija ka 2 metra, si në gjapsha. Thuër me të bo, këtë grotë, pasha shpirtin e në zgrotë, këtë. Edhe që s'është, që ashtu thuni s'është, baski jo gabim. Grotë, grotë, jo, se më banë këshyrë, du ti po vinë aty me stop skraf, të me inspekcion, me kontrollue që ka fshi, që s'ka fshi. Në dresh që të thonë. Përshëndetje, miq. Ju përshëndes të gjithëve nga ky vend i mrekullueshëm, pra nga Istanbuli. Këtu jemi duke u falënderue agjencionit Istanbul Tourism në krye me Sabri dhe Ersen Omer. Na bojnë surpriza 3 herë në vit me kësi oferta të mira për Istanbul. Kush nuk beson, mundi mi kontaktu që numri poshtë të kupja cjesëm. Mundi mu bindë edhe vetë. është një knaqësi e veçantë me orë me vizitu këtë vend, mrekullueshëm. Edhe unë e sot e kam plan, e kam bo plan të vërtet prej Kosovë atje pa u nis hiç, që kam e vizitue parkun e Adem Jasharit. Edhe që tash po dal, edhe po shkoj kësmet pe gjoj parkun ku është e ku s'është. Kam e hyp taksi edhe 500 euro në kushtëft, kam i thonë më më qu të veni. Se që 2-3 herë që vije nuk më ka dhonë mundësia me shku, kësoj robe nuk e lo pa shku kurr. Kaloni mirë edhe ju përshëndes. Kush është i interesuar për kësi lloj pushimi, kontaktoni Istanbul Turizmin që gjendet Prishtinë përballë restoranit Fjolla. Ciao, ciao. Përshëndetje shoqëri e nderuar, ju përshëndes pikërisht nga Stambulli, nga parku Adem Jashari. Po hina në park, pak po ulem që ka. Edhe po ju tregoj, po gjamot e kam zhik me bo një video së të në parkun e Adem Jasharit, e më në fund i arrita qëllimit. Po le që më di për në këtë, po mas e erdhë mirë mirë është. Vazhdojmë kënina. Maçalëk. Dhe kena edhe një maçalëk. Ju e dini që unë i du maçat. Edhe në përgjithësi shtazët. Pra edhe një herë, ju përshëndes nga parku i Adem Jasharit. Zhike kom pas më të marrë këtë. Që maçaluku flok, se kjo e vren kur e don dikush. Pra një spjegim pse kam qef me ardhë në Stamboll, pse është mundësia shumë ma mirë me ardhë këtu, është vend turistik, thojnë që për 1 milion turista në ditje vinë këtu, mundësit janë ma të lehta me ardhë, kush nuk beson, kontaktoni Istanbul Turizmin Prishtinë përballë restoranit Fjolla. Me pagune vjen bileta aeroplanit, akomodimi, hoteli, del shëtit e shka dush, vjen taksi të merë në aeroport, vjen të hoteli, kur vjen koha, vjen taksi të merë pe hotelit që në aeroport, dhe ma thonë shumë let, që kam betet ju me dalë mu shëtit mu knaq, edhe me, edhe ushqimi është i mirë, unë pilqen ushqimi i Istanbullit, ka me hongër ka cilë, është do të qysh këtu veç buk bojnë, këtu po marrë ishin të hongër. Veni i mirë, gjelbrim, natyra mirë, pastërti, se këtu i kushtojnë shumë rëndësi pastërtis, i kum vrejtu nëse nuk është i raport që i vi. Edhe unë jam konë edhe nëpër Zvicër, Gjermani, Austri, Itali, Suedi, Danimark. E, I vetmi vend ku vi këtu, kur e postoj në i foto ose në i video, që më kritikojnë, a, ka shku në Turki, kërë, s'di pse, bre vlla. Pse s'po më kritikoni kur po shkoj edhe në Gjermani, e, në Zvicër, Austri, e. Jo, kena luftu me turq. Po, me luftu, ma moti kena luftu se me këta tjerët. Kena pas luftë edhe me Gjerman, Hungarez, Bugar, Italian, luftë dytë botërore. S'di pse këto farsene, shku po ju bjen men lufta bashkë kur po vinë Stamboll. Edhe një sen, kjo është parku i kushtum për apostafat për Adem Jasharin. E po të mbishkrimin e tje që kanë shkru, unë e kërkun but hala nuk posh një park till. që ja kanë kushtu Adem Jasharit. I vetmi vend është Stamboll që pa tani që është parku edhe erdha e gjeta, se e kom pas zhig me gjetë qit park, edhe më ulë që të, edhe me bo qit video. Edhe që ma plotësoi Zoti edhe këto, ju përshëndes edhe njëherë të gjithëve nga ky vend i mrekullueshëm, nga parku i Adem Jasharit, parku i kushtuar Adem Jasharit, shej respekti nga populli turk. Kalofshi mirë, shihemi në vende tjera kysmet. Qëre shkronjat e arta. Respekt. Lulisht. E lulisht. Lulisht, mare. Qysh s'përgjigjet. Mare, pak ma herët e niva që të dikun që poret ke. O, këqërja tenxheret e bre ju thofshim qenë maj këto tenxhere, sa të ruha mëri. Qe, veç këqër me po shpirt të në unë që që ka bli. Qe, këto veç për minuti të me bën kjo këtë farë pune, e, anë e të gjomit më dë këtë qërba. Shka një blinë këtë tenxhere si vetë që është qikaq, edhe tenxhere, nuk shka mi marrë dhe ma të mëdhojat si korone që shë ma e bëhe sopë, maj, që nuk kom një në kjo, pasha shpirtin e nëmë se kam një birë që të më dhamë, kam një, një dhamë me birën e i thamë ke dhomi me podrëm, që s'ma nëzanë komplet që ta qërëm qatë birën e dhomit që. Qëre të njerë, pasha shpirtin e nëmë, veç kur të ranërë në një ditë të ha çorbën me gjithë tenxhere. Hmm, që si ha e poshtë të bëhet të skufsha, komplet kap ngër të poshtë. Shkon të një bletë dhe tenxhere si njërit më dhoja dhe kësi që janë si korone. Ku i del me këtë tenxhere, me i pasha zëtë, ai goro ka bën ke me mu, veç për minatit të më ka bën. Nash përgjegjën dash më së përgjegjë. Që të kënena që ka bo nere. Që këja sirat. Qa është ke fa romantizmi, mari, që ke bo kështu? Qa na ke këthyn këtë kohën e reduktime? Që s'flet e ngrën adresit e di se vetë se një që të zonë qova para 20 minuta, di ju vesha, di ju zhduk dikon e ngrën adresit. Lolisht! Haj me dhe qa ko, more zot, qa ko, qa ki, mori qa? Qysh moj qa ki, pse s'pa përgjigjesh? Mori qa po murmuron, me këm po hashën anësh? Me ty po hashna, pse s'pa përgjigjesh? Ka dal, ule tunin, ule, fol ma të vogël se mi qitë e vesht. Qysh mi qitë e maj vesht? E, e pse s'pa thue fala nanësh? Mori kesh në banjë. Edhe? Kur ti jesh në banjë s'bë me fol. Një me, pa mund është me po ha, bile me dhonë shej që je gjallë dikën. Po ti veç më ishe mos me bërtit heq, a den mos me bërtit, mos me bo. Qu dhe se këtë dritë, qu mos më lekë se se në kohë të reduktive me këta qira. Po le, Qa kë romantizëm, këna pe, pe, pe romantizovesh këtë. Po vete, këna kom ju romantizov vetë vetës. Veç për pikë qefit i dheza qirat pak mi dhumë bani se sa rum. Po ti s'den se je plakuski se loj. Qa ki bre? Qëta e stau ka për minatit tem i pas ke ble. Pse për inatit tënë? Qysh maj pse, apo këta të në budallicë jam se dija? Por çka, mori? Por dje të thashu mërdhina, edhe dje që ashtu nirë të thashu mërdhina, e shku i ke ble estokat me burë, veç për minatit tem, që janë këta estokat ftoft, mëri? O, zot, po e lojt je. Mori nuk janë jastokat e ftohtë, po janë me fluskat borës. E bura e nxehtë po do këtë ty, a? Mori, kjo nuk është e ftohtë, jastoku përkundrazi e ka këtë materialin bile të nxehtë. Oj, qyqe po vetë, si të pajsh fluskën e borës, ngreh ftoft. Që të ngreh ty mu së më ngreh, nanësh. Jastokat ftoft. Mori dekorim Të është. thofshin këta jastok. Që edhe knena. Qa ke Mori. bo mëri me këta? Mori qëre sa të mirë, qëre Oj, tash. qyqe, këta janë për verës, më fladin ta kur të qesh kryet, ta qa të qesh. Dim një do të mi bleda me dila, me të nxehti ka, me të dëkë si pa frinë nxehtë. A të nxefshin orë të liga ty. Që edhe qebet si bëri, shku i ke marrë të bardha, si si me konë, Mori. me shkel me vijat sejt të. Mori tash për festat fund vitit i kom, e kom bu një ndryshim pak me fluska bore. E të që e vesh me kështë se ato indiankat me këtë farë çarshafi? S'është më çarshaf, po është pelerin. Qa është? Pelerin. Ku, Në Turqi e me kom ble. shkreta një të kështë e di qa pelerina. Qysh moj nuk e di pse ku po jetë eure në A di maj Hana. Qysh pa dë, kesh mare? Qysh moj po dukna? A di si marrej që të farë rakato që si sillshëm, kështë frrën kom pak si të gjonë, tani apet ngusht, këtë mojen, poshtë mojen. Po është E i familje. sillshëm. Stash me të ka për kretë sillën e për sallën, që të të këtena në kuzhinë, të ato tenxhere tua shkan atje. Që janë me ato tenxhere ka i kafshot? Pse mo E për sot më si hone kam apetit. Po i pasha shpirtin që e tenxhere që ke boti do qërëm që aty. Si e posh pare. Nuk është çorbë, është sallatë e zime. E qaj bjen e sallatë e zime çorbë. Ti po më kallëza mu qa, të poshën e se gjomit ka ka pëdëket. Që të, ha, e, Koko, ik, këshire, ik mori që shtu pas ka baj fardhame ke si podrëm. ha, a, pa që ato të zihen me birë, që aty, që ta Pa. çorbë komplet që të nxanë. E poshë, që me qu, që me qu luftit që i fërkadur, kër të mshetë më typ? Mori nuk e kom bune për me ta mush lukthin ty. Jam Për çka e ke, po çka e ushqem maj për atë? dietë që jam të e majt. Edhe s'hane ma që shkum hangër shumë. Të mojt të dijet e une? Që mu i bëne bukën veti ti? Qysh t'ja veç për veti ke llogarit që ato? Normalisht e kesh veç për shpirt temin. Po sha zëtë, veç kur qësh disa boj si gjonë hiq. Po. Me gjithë të nxjerrë, pa ti hongër ty i bën e la, me çorbë, me sallat, zime, me çka hamomit Po, që këta. E halvi që të në tani gjam atje si në fët. Ca ajo është e gjamit e pe. Pse më i pa më bë nervoz, që është, pse më i pa më bë nervoz? Pse më i me të bë nervoz, qa po të bëj nervoz morish, unë e bëj qa du? Qysh më i bëj qa duhe? Ha qa du? Facebook mëri nuk ke lon portal as faqe pa komentu aty, pa mene të që s'përcilli unë, a? Për qa për storjet mija që i kom qita? Story edhe komente që pa bëne për qëta farë që pa fushata që është ka për zgjedhjet, se të cilës partia kështë shkru me juve jam, ju uroj sukses e javë qes votën, pse pi rren më rigjinën? O, nanosh, Ti po këta që s'po ti shona? Nësë më shërdha se pe di që i ke pas storjet se e pash atë që ma qiti. Emnin tanë atë, ma qiti që mi ke këqyrë storjet, se s'baho ti pa mi këqyrë storjet. S'kom qare, nanosh, s'kom qare. Qysh më s'kam qare ti thot një jo të tana partive ren? Po. Pa ti s'mund është me shkyje atë farë vote? Po s'muj me qkyu në votën atë sen e di unë, nuk i nevojti me ma thonë. Po në krejt partit e kam ka një antar të familjes. Në PDK e kam djalën e hallës. Në Vetëvendosje e kam djalën e tezës. Në qa tjetra LDK, djali i dojës, a i hallës, a dikush ty bendisha, tjetrën qika e tezës, tjetrën qika hallës, në krejt partit e kam ka një akraba, kur thujnë. E tash me morën e me qitë veç njonin, shembull pezu, me qitë veç njonin në storje, tani ata tjerë të më gjuhen pse neve s'po na përkro. Kështu që s'kum bo dallime, i kum qitë krejt në storje, tek, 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 Dhe më që e ka i rrend, që ti kanë jetu e rrejt, të çdo se s'mund është me mjasit një vot ki me qitë. Po unë se kam njet me qitë asnjë vot, hiq nanosh. E pse pra po i rrend, mori? Po mori veç mi përkrahi me storje, se sen si më të ju thonë une? Prem këshërë ndë ka i shike, qëri këta, qëri këta. Herë ma bëjshim me këtë parti, herë me këtë parti. Thash, që një tranuar me 100 parti s'jam. Tha, hajt, hajt, se e këna pa tren tonë, tha ajo, postime pa ba për tana parti. Se the, Pse më i pa më problem ka i shike, kësaj dhe me ka i shike? Po trës se ty ben met, nuk janë met ata për vët tonë atje se ti ty ben vendos për sen. Mos po merr me çështjet këta. Po s'po tho mori unë që vendosi, po nuk i nevojti mu me më kallzu qa bëj unë në Facebook temin. Jo, gafsh, I kum qitë gafsh, kejt me qeveria, mu farmue, haku i votës, dohet ma ka hongër dreqi, me këkrej, me temel. Kuku. ku. Jo si dihet në nësh, vota jam bën ndryshime, si dihet. Ne me, ki votën ti ekstra, që kaqa ja. E molle, vota dhe del ta qesën në televizor, vota e lullës, vesion e që shorrit, që shorrit. Hajtë me zëmë gjërda. Që të i të njere si njeri kësët madhe, që të bajtë qërë, që të e qatë dush, Allah ile se s'pa kam nerva, që anë edhe hizbi atë mës të shë. Allah ile kur po m'doket, po m'doket që s'pa shë mirë, thash, unë kër i poshtë, thash, qa po m'doket, me qenë zvak në u. Ku pej gjonë, me këto, kaj ka fshat, kështu. Ku dush ka, nanush, ku dush ka me ble. Qu, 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 S'ka ma si të njeret tua të mëdhaja. ishin zi, largoj që ti të mijat, hajt, Po ta qes do pasol që ato po ta zi, hajde ka akshami zihet. Nëse më Se ka thoj ta e vakt të mas ditën. pasulit çka u bo në nësh. Del në Ballkan, shumë interesant. A, po sëhër të më shton dal në Ballkan e bëjone, i trishtoj ka ishini, kur të lëshaj aty, a, po i vallo, një që ka me livrit, ka me të porë që të qebe, ka me të sës, veç po të galzoj, qërë një herë. Shke ka thjet. Qa me hongër dhe qka mërë. A, ka stravjet, ca të qenin. Më shpirt, Urna, qa ke pa lista, pet naj farë diete, qa kam drejt me hongër, qa s'kam a? Jo, more, s'është listë e dietës, E qka është? Është lista e dëshirave për vitin 2026. Lista dëshirave? Po, E kush e ka bo këtë listë? Une, kush ka pas me bo tjetër përveç meje? Qysh be, une pa u konsultu me mu heqa? Po qa kom u konsultu mre me ty kur une i di dëshirat e mia, çfarë i kam? Ko ishalla ke ditë mi shkru. Që për të kallzejt nëse kina i gabim diçka unë të përmirësoj. Pani dhe okej, po se besoj që gjena i farë gabime. Lista e dëshirave për vitin 2026. Në rregull, titullin mirë e ka. Me jetu diqysh të lumtur. Me ble kerr. Nën tre me ndreq jetën. Me dal dika mu knaq. Dhe me shku naj pushim. Katastrofë, krejt gabim i kija. Pse more katastrofë gabim, për çka gabim? Gabim, gabim janë këtu. Ama një kemi kësa të ti përmisaj? Qa e una? Në një. Ti e ke shkru me jetu diqysh të lumtur, a përshë? Po, normal. Normal që me jetu diqysh të lumtur. Jo, jo, këtu duhet me shkru kështu. Me mbi jetu diqysh. E këto të lumtur, pikpytje. Me mbi jetu diqysh, me mbi jetu. Pse, more? Se kriz, me mujt me mbi jetu është sukses. Qëto të rregullova, me mbi jetu diqysh u duhet me shkru. Qëto dytën me ble kerr. Po, se kem nevoj me ble një kerr të ri. Një me. Po, vëlla, se që ky keri që e kena, ja ka nis me lëshu, kështu që kem nevoj me ble një kerr të ri. Për mendimin tem qëto ke lonë që të në gjystë. Pse, more? Pse nuk janë sanat për me ble kerr të ri, po u duft që tu me vazhdu. Me ble keramike për banja. Pse, more, me ble keramike për banjo? Pse banjën e kem katastrofë edhe keramike dolim ma lirë se qaj keri jëtë. Kështu që këto e lenë me ble keramike për banjë. Ma me rëndësi është me pas kumulo atje se keri jëtë. Qështu le këtë dëshirën e dytë. Me ndreq jetën, qa ke dasht me thonë me qëto? Po me ndreq jetën, me ndreq jetën përgjithësi. Një me, se tjerat e ke bo nomin, të veç e veç jetën të kam jetë me ndreq. E jo me ndreq jetën, po këto u du u, mu, ndreq me mirë jetën. Me mirë jetën, me atë shoqen tonë, që 4 vjetë si jetë të folë me ta. Shumë ma mirë i ke pas punë, kërë ke pas shoqen mirë jetën. Do, unë mu ndreq me mirë jetën. Jo me ndreq jetën. Shë të shë, Pa, go qa Si tha. tu, mirë jetën, pedin tash. Me dalë dika mu knaq. Qa ke dash në shto me thonë? Po dhe me dal me shëtit në për qytete, në për shtete, në për gjithë ka me dal. Mu knaq thjesht me dal mu shëtit. E a janë mundësit? Po janë, por që ata e kum shkru atë me ndreq jetën edhe me dal mu shëtit mu knaq. Jo, jo, me dal dika mu knaq, jo, po e shkruan këtë, këto i mëshën vi. Me dal prej minusi. Me dalë prej minusi, tani mundësisht mund është më knaqë, se sa t'jem minus që është, nuk muj del më knaqë. Me shku naj pushim. Qysh me shku naj pushim? Po dhe me shku naj pushim diko naj deti, naj... Qa po di une, me pushu thjesht, me shku me naj pushim. Në gjysë të ke lonë edhe këto. Pse, more? A për shë ku për shkru, me shku naj pushim, tu duh me shku, me shkurtu naj pushim. Nëse e kem nijet me najt një javë, me najt veç 3 ditë, ato 4 ditë që të teprojnë paret, me ru se është krizë. Këtë shkan me shkurtu naj pushim, jo me shku naj pushim, ku në farë gabime, është katastrofë. Me shkurtu, se dhe as kimiku s'po shkruna, për është farë krize as kimika s'po bojnë. Me shkurtu naj pushim, që të i më shumë vitë, sajna. Që kjo, që është lista bëhet për 2026, me qëto mundësie, ja, ti veç mu knaq. Që është e lenë. Që tash është në rregull. A thu more zot ku është qaj njeri, që sa u dol, as di mu kthy, as se bë men që e ka një gru te shpia vetas, Me kënë ka knaqet, a qa o ka bëna. Prej mëngjesit kur u dal, sot u dit mu kthy, a. Ha, po më doket erdh. Se diçka një derë u ni vëlla. A mujtë o burri jem? Mujtë ka dale. Posh një zot ku ke. Qysh be ku ke? Që atje ku jam për dit? Në qytet me shok. Ku ke, more deri qëtash? Në qytet? A e din more në sa ora je dal? Ja, s'di, valla, s'kom këqyrë. As kam ora, as kur gjë që jam dalë, fu, po qysh se di? Qa po të dëkna në ty, budalla, në mëngjes jam dalë, që tash erdha, qe? E qa po bën tanë ditën ti jashtë? Që qa po bën me shok po rri, këna pi çaj, bëj shumë llaf, muhabet, qështu. Ah, tanë ditën ti shok me çaj. Që janë të farë pyetjesh, be, qa po do me thonë me këtë punë? E, hiq do me thonë atë në mesin e juve naj farë femne, s'ka jo. S'po del ti me naj femën. Në herë ta kun spjegu që femnat në kafe çaja nuk rrinë. E ti me demek, veç në kafe çaja vje ka rrinë. E pse ku? Kum najtë si pas teje? Qa di unë ku ke rajtë, për tek po thu në qytet, nëpër kafiqa, nëpër qa po di unë tash. Di, di kur do, kur do me lo me qëto farë xhelozinash pa lidhje ti? Unë? Po, ti. Kur ti lajsh ti qëto dalet pa lidhje? Që po më shten me bu, me dyshu. Unë edhe që po dal, po dal me shok. Ku more me besu unë që je tu dalë veç me shok? E me qka kishe si pas teje po dalën e? Me naj femën. Një me. Po, vëlla, pse një me? Me femën, a unë. Luja, bre. Po, dhe nalë veç pak, qu, qu, qu. Po, zoti që e ka lypë. Po lypi naj kime të femnav. Kime të femnav? Po. Ani, hajt, lypi. Lypi, hajt, mos fi gjanë. Që dorën? Në këto të mijat janë. S'veta për ato. E, dhe së thash mos po dyshon që jenë të hujat ato. A e gjete kimen? S'e gjeta. Edhe? Kush është ajo femën pa flok që je tu dalë me të? Qysh? Kush është ajo femën pa flok që je tu dalë me të ti? Femën pa flok? Po de, femën pa flok. Pse pa flok? Paska kime. Ku, ku, këtë kime smu që është edhe naj ditë. Jo s'kom smu heq, te po më smun, se te po më shtin me dyshu që është. Që po dyshave një që herë të më thonë që me shok dalëne? Po, dhe prej mëngjesit deri në mramje ti me shok. Ej, menje, zoj, se gjetë kimen, të është kush është e femën pa flok që po del të jetë. Ku po Ti A je vetë Ranilla? A të ta ju hes? Në, Allah, e bën pak e hezi që më thonë. E që s'ka meta? Keti ke pi? Jo se ko pi, veç ka një pi se cilës ko ti. E, hane. A je sot formë? E vëllë vëzi, ko hra të pina të është qa bohet ma vëzi. E, pasa kalu shqy së mirë. E, një pak të. A ti njeko? Një që mojsh. Le ma mu se, unë i ate. Ua, kena më knoc. O, një pak të gjishës. A të të ja ho zemër. A një lërë? A pja dhe? Allah, pa më deke. Dhe të me shkëmera ma ketë, ja? Jo, bëse e herët është një. Ja, ja, ja. Nga, o bo ora 9 e gjyshtës, me rëmë te. Jo, bëve se dhe pak të vim, se herët e Hajde, me rëmë te. Herët e gjyshe. Gjysë dhejtë ora, o sa shumë, o bo. Hajde, sa pak. Jo, bëve se dhe pak. Hajde, me rëmë te. Po dhe sa pak. Që më me rëmë te, atje. Që rëmë pak, rëmë pak, rëmë pak. E, kësë në nësë, dilja. Ko ka ka ish krejt, bre? Oh, shumë ja të ndjere. E ja të të puth. A të puth më në bës. Në bës? Bë, veni pa puthën është ekstra për ty. E, ujtë. Po qa u bo bre qa ki që kur... Kur të kesh nuk erdhe veç të koj, qa drej që ki, a i rrimet mit këjshive, a? Qa ki mëre, qa ki, a i rrimet mit këjshive, a qa u bo? Jo, bre, shumë rrimet mit këjshive. E, atë ka rre dikush prej maholla, a qa? Jo, shumë ka rre kërkush E qa drej që ki, pro, qa u bo? Fol mëre qa ki? Që të këtuar për shkulle, në sa ka këshin konde turista. Edhe? Kështë pos, me të shi pa që ishin komplet. Ishin konde Amerikan, Gjerman, Italian, Finlandez, Danez, gjithë qka kështë pos. Pa? Edhe ata tash kur netën të fol, një unë i po bën, u, tha të ka ke shqiptari Shqipnis. Pa një djallë jam se si ka të ishte ti që je shqiptari Kosovës. Po i kanë të dhënë re? Edhe? E ta shumë jam shqiptari Kosovës. Ai, djajti motini. O, zot, lej mëre, lej mëre ti turistat, lej turistat qa bojnë ata, qa thojnë. Ka zëma e ka shkollë sot? Jem konë, Qa ke mësu sot shkollë? unë mësu me në Deri në sa je mësu me në Dim pes. Hajde një si janë gjetë, që, që ke mësu? 3, 4, 5. Qysh mëre 2, 3, 4, 5, ku e ki nishin? Nishin e kom ditar të mësusja. E pse në ditar të mësusja? Pse, pse ma ka qitë nish? Hej, zotit brati, ha. Djalin klas por me marrë nish. Klas, të kojt, klas. Haj medet, haj. Si thmi flesht. Po qa je të e këmëri? Ku po e bëhet dalë, be? Pa njeri bën mirë po të thëtë se kam dërë maj me ta dhonë. E kej thëtë vete ma shumë këta din njeri i rritën. Vëlloj da thmi tri vjeç nuk bojnë që është kur t'ju teket me jav gjetë majmunin. Nalo mare a di më nalti, që në mare dikush të zërë në për rryme. Ku, ku, a ka shë vetën që atë bo kjo, me ma lushin, me ma lushin. Në me ta kësha prua lushin, une. U lëfa një here. U që ty me pa u que me ta gjetë, nuk e lo, e me ardhë atje të veni me ta dhonë për kresë e lo. Ha? Si na lëve, budallicë. Si të lëshaj këtë ka s'është. Ku me gjetë. Me thirë këtë shkekën i qenë hundë. Hmm, S'pe thirë heq pa hipe lypi vetë. Po kjo qura ka ka dalë, dika s'ka ka hec këtë. Po ku ka lona rushin. Ku ka mujt me shti me gjithë ata rush. Qysh e ka një farafësie, qysh i mshef kjo senet, unë nuk di. E nuk është që ka, që mëni mos me mujt me pa. Ku ka shti? Ku, ku ka mujt me shti atë venen? S'është. Ku e ka lënë more? Nanush? Oj, nanush? Hajde Lulisht. Qa u bo muri qa ki qa e përmys atë qa po lyp? Qysh maj qa po lyp? Qa u bo muri qa ki e? Mari pe lypi arushin. Cilin arush muri qa i të thonë? Qysh maj cilin arush, qysh paraqitet francuzk. Po të cilin arush qa po... Arushin një arush që këna pas, i madhaj. A, arushin e bardhë të madhin që e kum Po, ble? mare. A, e qa po të vyna i muri e kum qut... Harisi e ka qut të dojt e vet. Qysh me e ka qu të dojt e vet Harisi që e të thonë, po pse me qu me senet për shpis tënë, të atje këtë senet të tuti qëve. S'do me lonë sen banis. Po, zotin. E ka marrë djali me lujt të dojt e vet, me fëmijë të dojve të vet. Me kanë maj me lu? Me fëmijë me arush. Jes, po daj ka me qka kardhove me të zgjyrov që birë nonë si e lonë s'ka me pas ma. Qysh me me lu me arush? A i barë si bëra kanë me ta bo zgjër. E për qa është ai arush, për qa e kum ble, me lu me të, se se kum lu në me qita atë e për jeshi. U lëfsh me, s'thash te marrë majt ja qaj Qa që saj, po vyn? që saj qike si pelip që atë. Ku, qëllës qikë, moj. Big Brother, mari kja se ju ka tek se e po dal me amarushin, amarushin, të t'jam sheli gojë se në hangër. E ti do me shku mja qu arushin. Po që të mëj se kem largë me klan Kosovë, që të ka shkaj për Prishtinën e në djathtë është. Po e di unë shumë mirë e di ku është klani. Po Me- s'po me- ka... Me shku me t'ja unë për krye, ka pe ta hongë dres që kryt fëmija i fllist për thu vete e rritne me lyp një arush. Shë, Që po di ke më nalë me me maru, me me ajni Alaudini bëllë, mire të kese ka mëj, ndër me ta dhanë. Ajo hesh nuk interese kjo është arushin, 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 që si bë dollën e ty i bën kom po. Pasha zotin, nanosh, a din kështu me këqyr hall e hall. A po din me këqyr hall e hall. Ajo s'ka faj heq. Qysh më i s'ka faj? Jo, ajo hiç s'ka faj. E ko s'ka faj mëre? Fajin kryesor këtu e ki ti. Që pse unë e mëre? Që pi këqyr. A dhe si vjet ja ke nis mi këqyra? Po pse më i mos me këqyr? Qa po Me këqyr filma, në nështë janë filmat për ty, me këqyr shtaz, qa po të vynë shtaz, me këqyr Big Brotheri, pse me këqyr, qa me bo ma jo në më tranua? Po tani a peshe qysh po bohesh nervoz, edhe ku po ta merr menja ty që të lojnë atje në klan me shku ti mja qu arushin asojna. Hajtë më së më shodha ti po më kallëza mue, a më lojnë, a së më lojnë. Shek ti. Po s'di qysh po ki nerva mi këshyr se. S'di qysh po ki nerva mi Mori, këshyr. qa me, qa me bo unë me këto si e po dalme? Ki qa bën boll, ka pe fshisën qu fshije, laje, rahaton aj sen, sen Një s'gje. me, ti rri si zoj. Mos prek sen, ti kur të vish këtë hazër, këtë me, me vizlu këtu, ja. Mori, a për më shemu ta në ditën e lume të punu? Të vesh No, këto me. se zoj? Qa po në ndej, po çfarë pununi te ty me punë me dorë s'prek, pa rri me më së më shërdha. Nanosh veç tu kisha lut me mshel gojën. Se qona e ta hekurusi e ta paloj që rrafsh një javë ditë vi atjet. A more vesh? Qysh tha edhe jere? Thash veç mshile gojën se qona e ta, ta hekurusi e ta paloj edhe t'jetë vija një javë ditë. Që kur të qpalojsh, rrafsh e barabart më të kujtu ty kush ta ka palue. Ata, ata, sa këz, apo dhe sa këz. Jo, s'po du sa këzë. Qa po ma lunë shkurten këtë? E ti qa po më, qa po ma akuzon mu për këshirë, për kuj më rrët ishte fjallë? Fjalët e mia janë fjalë. Jes janë tu atë hish për shkurtës, ne të zonë në ngjarje jam. Le ti se lobit i ka thonë shkurta që ashtu, qa po paraqitesh maj, pse po rremoj po edhe ti ka këtë e këshirë tinza? Nuk jam të e këqyr. Po veç pjesë të shkurta po shoh. Qa po qet në TikTok? Po po edhe në pa thëmë të shkurta ka thonë. Jo shkurta. Pjesë të shkurtuara. Copa copa që po mi qet në për rrjetet sociale. Qa po ma hup maj muhabetën, në pa thëmë shkurta ka thonë që ashtu? Nuk ka thonë veç shkurta, nanosh. Ka plot njerëz që e përdorin këtë Allah ila, po nga, po nga diçka. Çka? A shkojna dhe në market të blejna një 5 paqeta sakuza atje që e shkurtës atje. Kesh marak sakuza. Tranove, na. Kem drejt me se e ka shtini farë shpije me gjoma, tha munën me orë kush dënë me të vizitu me të po. E kanë nxjerr, Kur ma e nxerrën tash? e kanë nxjerr të nesër më Qa maj puna e ty në shte nxerr aty Allah ile? Po çashtu Pa tham ja 3-4 ditë ka me nejtë që aty. Sans dinanush, hiç absolut. Jo pa di krejt vallahi të tëna për ide veç po paraqitesh ti edhe pe di që u dalë edhe s'pe di jone. Allah i lena nësh mos të më shërda. Qa pa djej nati mare, po jem ka këshyre edhe që. E qa po menon ti qore për këqyri Qëllë ngru që u zateta po është të dorë, a për këshyre për këbë, i u si këshyre, mu si këshyre, krejt senit i dishin. Pse pa thoma i s'pe këshyre, qa pa djej nati? Nuk jem të e këqyre nësh, merr vesh. Po kallzama ke kusha, kusha lujti, kush na i sana? Po globi ordh. Nuk po të vete për ta! Banis të na ke kush, a mos lujti naj beqa, naj dikush mos ke. Jo, ma i kërkosh që të veç fik kallën e vetë. Ku ke ma i të me sabah? Unë e kesh deri te puna, po ta punë që është do, do letra mi qu, po thash, Po është zëtë e qa pjocet që të në flekve, a plet gjove, a qa pjocet që po të rritën që është. Jo, më qysh plet gjove. Do të me jetë me vjetë, më kanë metë, që është zërë që për i mojë dëqë, nuk për i lo me marrë frymë, s'pa më rritën. Po, është vjetë të në, se ju ke bo. Po i pas kanë shku din vit bë, thes mare. Mos fleq mori zotit. Qa është të thëjnë, më se që di që të motën flek. U më tranove, u më tranove. Extension i kum gjitë nanush. Qa ke bo? Extension i kum gjitë. Në Gjermani dikona? Po, ku, ku. Në Kosovë, na është në Kosovë. Qysh ma në Kosovë extension? Pa dhe, extension ju thujnë qëtyne, me silikona, me qështoj. A flakve për thë kanë kështë është veni ku i kënë zit atë extension. Veni ku i kum gjitë është kry, na është. Në kry i kum gjitë. Një me. Një me, vëlla. Ja nësë ja konve në gjithi. Po dhe, konve me... Se s'pe di jo ne. Konve pi heko me laser. Unë e thash mos u kon kusha, kusha, najsen beqa ka lu najsen. I s'ka lu vëlla Me bu, me qu zoti me ardhe, me fol naj fjolla, nuk me ma prish planin, dëgri. Nuk e prishi vaj planin, e kam interesin tem 50-50 aty, që shfolën e që që avlive të planin. E kam plan mu taku une me beqën dikon, mi thonë mos hajde të shpia, s'është nanushi kësajde, e me t'ja kapën një 700. E ku po takohni? Mos e di në shtatë taku me naj parë, në dikon. U që këtë kam me ardhe dhe unë. Ku moj me ardhe, unë e pi thëm njerit, mos hajde këtu. Se nanushi këtu s'bën kishe me të po nanushi, ke qak kishe Po, ardhe pa, dhe maj unë. më më pa ti në zonë e dalë të tërkon një këshyri. Pse të ka marrë malli me po beqën a qa? Po jo, maj me këshyrë qa po zihet, qa po bohet. Po qa ka me po, qa ki me po ti se kur të ve unë të kallëzoj kre qa u bo, qa u zi. Ku që kësha po, se me po. Ka Jo që me qef me po, po mi jo po, ka, ka mirë një vesh. Që e këqërë mue, beqën e ke pa para dë muje. Po tash me avytër, me bo kombinime, atë montazh, një me, Po. sa me, si me. Qa ki me bo sot te? Me qiru kep, Pse me qiru po kep? që së mjahni. A po shka bleni tabëll vë? Se s'ke shumë vë. Çfarë bleni më i tabëll vë, ish bo 7 euro tabla, je normal ti? Unë që kam faj unë? Që kam faj unë? 7 euro vët, ej, oj, qur. Po, e a bërë më ta bone ty një pyetje nanosh? Qëtu vot, a janë prodhim vendor? Prodhim vendor janë, A valla. janë të pulave të Kosovës? Pulave të Kosovës. E atëherë pse pi shtrajtojnë pra? Pse edhe pulat tëna janë bo zëja, nuk kanë hesap më me qky bëthën për 10 cent. Po nuk është më i pyetje 10 cent. E, Tani po thojnë mos bleni prodhime Ja, të huja. qysh Ku mos bo me ble prodhime të huja? 7 euro një tabëll, vo. E pse të hujat pa thu ma lira s'ka? Po normal, qa po di unë, s'di veç. Po tham, thash. Ti i bënë e vetë atë rrudhër, se një tranu me këtë vë, lë s'ka jam. Po ja ka nisë edhe knëjsit me bo vë, çka? Sa jo, po ata falë, kanë të të që që them latina. Koncentratin po më A? duket. Ushqimin, nanosh, ushqimin e pulave. Ushqimi, që jam qesën, tha u shtrajtu aty ku pe blina, tani na u duhet me shtrajtu edhe vët. Shëtë. Veç, 7 euro së me ty me, jam janë nisë me bo edhe na vë. Ty, ty me ki llogari për 7 euro, Jo, shli nisja, po ta bëj qëtu një, asi farë, që thojnë ati? Hajde te pora veç të qysh që me bën. Ha. Do këtë pa qa kërcësh. Nanosh, ti për ma të E forta. që tash jam lenë për shembull pula me bërtit kur të bëvën, se E, 20 cent i kushton voja. Jo, tash 50, valla. Vaj 50? Nej, se që ashtu diçka. Ta hongsha matematikën në ty. Ta hongsha shkollën, ta hongsha, për me the shkurt atje. Ajo pa t'jam hanë me shkollë, me fakultet, me profesion, me krejt. Se shkurtja pa shkollë është, apo jo bënë edhe shkurtja ka shkollë? Po pe di, maj, po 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 jam hanë këtyre tjera A, po ja shkolla. hanë, a. Unë e për veti, më të kallëzoj kisha po se shkurta me fitu. Se, në nësh. Se, pse është tamam kështë shpirt është e sinqert, është e pasherr, ja u Ama fut shumë. që është tërlabujski, pa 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 pa, rafal. E po është nanush një histori atë. Ish dal atë në katë dytë që këshim bu, tash atë katin e dytë ja u bëjke, apo do një luft! Që e kum kene? Bornesh, Ku me ka Allah. dytë, Që atë në Big Brother. e kishin katin e dytë, a? Po po ato të dhoma e fjeqës diçka kishin një farë katin dytë. E ish dal. Po po dhe shkollëve kanë Pa zitë. de, e E, tani po, ishin po, atje, mo. e ish dal atë ndashi luft që kum kene. E, shkurt, ja. Qa po thu që ka me kollë luftën shkurt, a? Po nanush kish mja shti bumët klanit. Pa t'ja pa thoma ju Po, ka qa thona pa ashtu ju- të një luft. Po që ashtu ju the ke kishe luft me fjalë, me luftu me fjalë. Pa shlëftohet me me fjallë, Jo, po me armatim shehti. Lufta, luft. Arma më e fortë është fjala edhe kimiki. Cile kimik mëre, Cili do qoftë na në shkurt e shkurt. pse pron luft nga ishin me, me merr armatim, merr fishek, kimika këna pos ball. Ani dhe se do kanë luftu me armatim, do kanë luftu me lapc. Rugova i ngrohtë me lapc ka luftu e. Që ta shtanjeva me luftu me lapc. Qysh mirë i kështu lapc, me të mi bo shësh, mira mira. O, zote, gazën ta qëtë Me me ty be sabah. mire ki se lapci, ai si të bëhet kështu pa mre mrehet, apet Po. tani mundet me përdorë, po aty be mire ki ti. Atë me më së dhe ti po më kallzë mu qysh luftohet me lapca me të luftohet. Di qa na nësh, di qa këtë je, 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 Që që të bëj kofe se thorë. je. Unë e pina një kafe jashtë ku kupe e keqi shkon na nësh. Po ku Hic pas ma e pështini kajti. me zërë me pi atë. Hic Kum ma shti unë, kajti. mole. Ec. Zëtë s'të ke ke senët bajat ti bën. Mos e këqyr ato, mos e këqyr, a vetë vëllohe krejt i këqyr ren. Jetë tinza. A me vetë, që zatet në qytet dikon vetë ne, a e këqyr Big Brother, thotë, u, zët kërë, jo, ata janë kështu, ata janë kështu, krejt e këqyrin. Mos pori kjo e krejt tjerë. Hajtë të se e dina në mësy, Allah e ma mirë. E. Huh. Ha më duket më rrina, bre. Ha. Huh. Ha. Se e pas kanë qitë këtë farë. Qa ko ka me t'ju në rejës dikujnë në rëzak shpinës. Vam. Me të lonë drejt. Huh. Ha. Ha. Opa, O, pa libeq! ta kalosh? A je, a si ja? Si e si e? A muj dole? Jerdha ka dal. Hajde, hajde. A i një kësajt? Do, po e, do, jo e. Hajde. Da, thë ka dole. Qe, qe, se diçka jëm për zdrejot që të... E, U ba po rrini? libeq. Po, që të në salon. Që, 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 që. Hë. E, ta kalosh, bre. Hajde ka dole. Që të do gri, a? Qa ti drejt? Se s'me di ju në ku është. Ja ke pikota. E, e. Jepja baci biq. Ka, mirë. U, mirë se irdhe. Ta kalosh ju shini? Mirë jem. A i një mirë? Krejt. Qa po bënja, qa po vynja? Qështën po shim tash. Qysh po kalon Kosovë? Mirë, mirë, ti? Ty bënam bre. Krejt ata arabe vete. Po vallaj që është dy allakun jo mjet vetëm bre bat që është poshtë e përpjet, tu më nuk ka pak. A po më ndel hiq bile. Aj po bre, po dal pa i vallaj së mjet me dal kërkun, po unë erdha pak me punë ta kalosh, Hajde halikuft. se i mjet atje se që ashtu dy qysh na met. Lulës edhe një 250 euro e mjeta. Që e ja jep, thuj bali bec, masi s'ka ka këtu, s'po di tash a vjena. Për çka këtu 250 euro? A s'ka kallzu heqa? Ja, s'po di për çka bile. Po qëre, na qëso jena, se unë mas jam miftja s'lejëm me ta dim pa, pa grue, Po? E me Lulën jem tu folë që aty se ka gjamotin pa të pëlqy ajo vjehrra jote, Mikatesha. Nuna Lulës, vjehrra jote. Po, po, po. E tash ajo po mënohet me pru pi Gjermanie, ka, po thet, e, me, me ja bo dyqysh, me ja lidh kryt kësaj farë pune. Me ty me bo bashkë Mikateshën a? Po de? Po jo, ma ba se besh. Ajo paska bo hajgare diçka me ty se ajo mati u martu. Po shumë martu bre, të kalosh se e të folë. Nana Lulës u martu atje në Gjermani që 7-8 muj. Po ti, djallë, ka dole se diçka sa puna mirë që do. Mos je të harru ka pleqnia. Jo, jo, s'jam të harru në shumë i kthjellët jam. Po nuk po di a jem të folë për të njëjtin njëra, ja sa nona i ka kjo Lula bre bac. Veç një e ka. Veç një. Po, Ti sa vjehrra i kije? një. Qa ta do më thonë? Nanën e Lulës. E qa ka bo këtë Gjermani? Ajo martu mëre Balibeqa, s'ka kallzu Lulja heqa. Po çfarë të kallzune me kjo që sa është të më thonë, të mënu me pru nonën ka për më zatet me mue. E që të parët për shka tash? Po dje më rozatet të më parë ka dha 750 se i lypi një mish met në aeroport, tha ajo, i ka i ka aeroplane me janë nxirë tjetërën bilete, nuk i po ta këtë, i thash t'ja bi t'ja bëj një mi. Jo mëre Balibeq, pas kanë bo hajgare me ty qëfar. Ajo martu që 7-8 muj, tash ndoshta edhe fëmi ka. Ja nejse pleqni s'ka veç. Ja, ja, u martu ajo, pa haj se ja bojmë dy O, qysh. Balibeq, Që qysh je? Mirë që A je mirë që a ki për që po Orë ke motra për Gjermanisë, Ma prishë gjumin Po, po. kjo mëre? Dona, mëre. Dën? A, Balibeq. O, po, zëti qysh je. Mirë për Balibeq. Jo, dën, mirë. bre. Te? Ty be nam jem, shnash jem. Valloj bre, hiq s'ko ke plak? Po thua? Hiq, i njëjti ko ke. Jo, be s'kam vak më plakun e këpë, sha po dollë. Qysh A po... pe një Balin Beq, a ke Po, harru more, hiq. Po te tu gjarlaku. Që që kjo pe di ka që edhe... Na i mëzata, na i. Valloj vetë ka zu drejt Gjoni kom hjek këtë e tash me të biznise tjera po mirë në ka pak me të harë të kash me të harë. Oh, Po me pak pak të nëshmëria që shpjetojnë. E ka ndru veprimtarin krejtash. Jo, do nga kur i orti ej? valloj, erdha dje. Na i orë me burra me. Qfar burri, Balibeq, ai të thonë s'kom burrën e single jam. S'ka burrë heq o Balibeq. Qa jeti? Single. Vet, vet, Vet. veç vet i bje. Vet. S'ka burrë heq. Po e veta de? Ja, s'ka. Po vet. Po të veta ku Po e ki unë e burrën? vet jam, o Balibeq. Aha, ja ki me nejt heqa qysha. Valloj për krejt, për gjithmonë. Qysh për krejt. Për të tonë, për krejt u orda. Jo veç për veti. Jo, për veti jam ardhur në kësi reni, po po thon për gjithmonë kam e nejt këtu. Këtu në Kosova? Po, shkoj mane. Që, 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 që. Si është gurbeti për mu? Iranish. Po kthehen ka dal dal krejt. Kërë, do mbrëvlet mojtë me kur e konë 25 vjeç bre, kur e kanë shku atëherë. A, s'ka tash jem rrit, jem bo burr. Qysh, qa, qysh burr? Jem rrit, po du me thonë. A e bo modhe. Po, e madhe. Edhe që dresë o konë, këtë qërkos o konë. Ti? E, që, që, Na i grua, na i sen, na Si jemi djali i ri, qështu. pasha zër, ju ty me vetën, jam stash edhe në qasi farë, qysh the, qysh i ta kje. Edhe Single. Single edhe one. Single ti, single unë. Jo, do. Nuk ka keq. Ti be kem të bollaf me ta kalushin që të me këtë vllahun tën. Se Po, jam konë interesun, Lul jam pa tonë me, a di se edhe ajo nonën që atje në Gjermani, e thejke, bile ja kënë dhonë do pare, a din, për, për bilet. po, a? Kjo tash po bëhaj gare me mu, bëhet ja nona e Lulës u martu në Gjermani, unë s'po di mi ron fije vallai, a di po më kallzu. ti, Kallzoj që u martu ajo moti. Po, më e Se u më duket martu. Kjo ka bën hajgo, kush u Që martu? 7-8 muaj u martu ajo. Nona Lulës. Po, mi ka Mi ka tesh ajo unë. Po. U martu ajo. E qysh marr me, qysh me Lulja të marr pare për A pas bilet? ka Po nguj. haj se ja Lulja. bojmë diqysh, ja bojmë. Him kompenzim diqysh. Ë, Qysh I jepet ti. kompenzim, Ta kalosh se s'po të marr vesh qysh. Po ta bojmë në i farë qore këshyrëm qysh me ja bo. A mi do mu, unë e ta gjoj një. Kështu, qysh ki qef ti? Po thu që ma gjona. E madhe, e trash, e bardh. E zez. Ju më duket ka këtë marr vesh veç e pas këtë gjithë. Po, vëlla. Unë nuk di ta kur gjovesh kur mi dha parë të më që dite valla. Qa mi mu, që ato e unë tani të kallzoj. Po, Them vro ta kalosh djalo se Ja, ja, haj se të kompenzom na dy. Ja, ja, a mi mu, se ky shkon blen bombona. A mi mu Kompenzon. Qysh më kompenzua ta kalosh se s'po të marrë vesh o burrë që ke farë pune tash unë pesho që ka ka konë dështim në thonë. Tash unë e meta as anej, as me shehër, as me bariler. Po shkoj po folën me Lulën A pas ka telefon ta ngul thirr. Lulja. Qa ka bo Lule? Ta ka ngul. Po shkoj po foli me Lulën Me ta me i thirr në pore? telefon edhe tani të kallzoj qysh më ja bë kësaj farë pune. Këshërë se valloj diçka nuk ka puna mirë si të. I vdëm bre. Kire, Valibeq. Vallahi që. Allah ila të pa burra. Po, valla. Koleg kokëm. Jena, valla. E vdëm bre. Mujna më konë ma shumë, po... Ty, dy, në ty. A më jep të pare? Do pore? Po, valla, do pare. Valibeq. Jo, më duhen vallahi për pore, s'po hikum qëre. Ua, mi Pare, që sa shtë se lastikun ta kthej. Jo, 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 vëlloj ta kthej lastikun mos tani në pare ti marr. Po ka dole zënë s'pe di halo as qysh, as kon as qas. Kur ma ofër s'më ke pas Valibeq. Qa po thu duen? Ko me ta gjetën e po thëm. Ku, kush është ajo, qysh, a kanë, a du det me Po po? që o Valibeq. Ti nuk e ki kërkonin, unë se kam kërkonin. I bashkojna shpirtat. U duen qa tha ti, mos e keshin hollë, këse e kemi farë diference, baja gënja 7-8 vjetë nërmjet jenë. Dashuria nuk një mosh Balibeqo. U duen që ma përvlëve zemrën, po i vallohi. Tu kall zemra, po, alo, ka mu tu kall. Nuk e ki keq ti po s'po di vëlloj, jo bre se s'pranojnë vëlloj. Na s'jetojna për hak Balibeq. Unë ju mësu atje jashtë, bëj çka du, dal ku du, njoftona me këndu. Njëjtin mentalitet e kam, as mustanin ti po kërkon. I vduen bre. Allah ila ki për i me. Wow, afro Balibeq, bre. Je. Qysh m'ja bo pra kësaj pune, po aty që ja kom dhonë lulës me një dresën, se s'jam kështë e disa pore, po Hajtë se janë nxjerrë unë mustanin. janë nxjerrë. Po. Jo, vallahi duhet nuk jam unë e kundër, po mos po thojnë tani hollë ku adin. Çka? Jo, jo, mustanin ti e hallkin lemi mu, ti rahata jene. Ti merru me mu. Qysh ti a mërë me hallka? Po, unë merrna me ta, leti çka folin, ti, krysora na me konë mirë, për tjerat mustanin Balibeq. Jo, duhet bre trupi mërë se. O, Balibeq. O, hajde, hajde ta kalush, hajde. A fole me lulën, qa tha? Fola, fola Balibeq me Lulën. Qa tha lulja? Tha jo, mërë kina bo hajgare me ta. Qysh hajgare me pare ta kalush, a? Thash. Po tash pa pare s'po bën kërkush hajgare o Balibeq. Qysh m'ja bo tash, unë ja kom dhonë pare, ta jam ka thonë si vjen ajo tash. Po të orë knej mu kujtu, ta gjeta zgjidhjen. Ti vet je Balibeq, apo? Po unë jam vetë, po vallahi. Edhe nanushi këtë është vet. Allah i ftyrën ta marroft. E pse, pse s'pe merr nanushi, ti vet, ajo Po vet. s'pe marrë nanush. Ti, Aj, Jo, ste, mëre, kurva, pse jo. na nushin? Nanush jo 4 vjet para meje, bro, oj, pshi. po s'ka gale për Ja. pak se kina këshyrë. Pse na nushin të ka mu? Qysh bëne ti? Mu! Pse çka? Burri du të me konë shumë vjet për para grus. Mire ka qika, po mirë, po hajtë Çka dorë. ki më ti kështu? Ta Që a s'ka je më si ti gurbet. normal, a je normal që është na nushin? Na nushi s'ka mujt me qu me kërkonin. Kon ti Balibeq për veti me mora? Po, pse? Po ky është Alzheimer mëre. Së të më interesu, mu s'po të vetë kërkush sen. Po kjo Hajde. ka gjej që të bënëm lafë dhaj Gjermani, dhaj ka pos një 20 20 Po. vjet para kësaj naj. Gjerman. Po, Po Gjermant janë ma trojshëm më Balibeq ti. Që që po Ja, dëgë pse? në qitën pësht. Ti kilometrat kanë hec krejt. Që ka lidhja kthejmë, ai kjerën. qërja, qërja mos të heqet autostrad. Mos te që të letë mi pas. Hej, u kry kjo punë, mos u merr me nanushin ti. Çfarë të maja? Jo, pasha zoti ma para desë që e marrë në Ja. nushë, veç po të kallzej. Mos ma, që tash ma qele si të ma bet, kur ma hesh një tonë. A jo, Të një kom pleqni. Një kom dhe një mi dhe, që Po, sojna? dhe. Ju, Po, mre. kjo që ashtu është pse kem që mi pat 20 vjet. Kjo po mirë po, kjo ishte në rënd, na nushi me konë që është e interesuar e Po. kish zet di tash na nushi. Na nushën në renë, mërë, çka je... Hej! Çfarë nanushin re? Po, S'po kqyren Po mene. kqyret rani mos, kush është në rani, se hajde ti me supervise, ty me falëm me dënën që të bëllë mes me mirë, Po, ti da. vetë tha që të më dha propozim, ti mos kqyr tash me na hup muhabetin. A, a dën? Po, valla. Mos më le me rrejt. Ja, kur njet. A shkoj me pim kaj kofe dhe bojmë llaf për këtë farë Shkojmë. muhabeti. A me dhe të fare? No, jo me veti s'ka maj, po ore ti bëre ti. A. Po, një me. A po dolëm me pi kofe? Dolëm me që pim po ka Shkoj një- po pim kaj kofe. Ani, ani, Shkojmë. shkoni, shkoni. E qelëm këtë farë muhabeti që si ja Shkoni, bërë. shkoni. Ja. Hajt, hajt, bën diçka. E, u që prish dyja e u prishën krejt, qysh mare qikat e reja me pleq, kur gjë s'jam të marrë vesh. Ta kalësh, O, hajde nanësh. e pse doli jam vetën? Po, me jeta që shtë vetë, lulja shkaj dej te frizerja, mi ndresh flokt. Bali beqke? Ku ke Balibeq? So, ke nejti pak e shkoj. Qa tha Balibeq? Po sharë tybe për me puni që vëlla, i kish i fellit fort. Çfarë pune ta kalësh? O Allah, i zdi të ne që të vesh krisi zilja, trak, trak, dola e këshyra kur bali beq, se kisha po moti, e kish ndru me biznes e me krejt. Mos po shit ke lope e viqa kësi që i mirke, me të Ja, gjohë. ja, i ka, i e ka Ta të. tha me toka e me banesa, me qësi sene. She, she. Po Allah, i tha me... Bë, tha e bec. Jo, aj, kejt beqa vetë. E qa tha? Do por, tha, ku me të pa ja dhonë lullës 250 euro mi dha. Tha, ka pasën më, ma qit lulja atë nonën e vetë. Qysh 250, për çka 250? Tha 750 ja kum dhonë, tha dhe 250 kum pas mja dhonë, 1000 euro krejt. Qysh 750 e ka unë edhe 250, që tash t'i dha ty për mja... Po dhe ma dha, mi dha për atë nonën e lullës, që e ka rrejt lulja, që i kanë thona, s'desha kur gjon vesh mi dha mu. Se ka rajt për përkëshyrë mja ndres punën me nëndë vetë. Beqes. Po jo martu më në nësë 7-8 muja, se dina? Kush më u martu? Nona lullës e martu që 7-8 muj, në shtatë tash 2-3 fmi koja. Që je të folë ta kalësh se e po po dalë të kurë martu mëre? Që 7-8 muj më në nësë. Qysh 2-3 fmi për 7-8 mujë ta kalësh a jetë një vete? Po tash sa hora pi bojnë, t'ja s'keni hiq ju martu, ha? Mi ka tesha u martu. Më i ka tesha u martu. Ku, ku pa lulja ka ka tranu ajo të e rajt beqen të e thonë që ta qesën e vjen, nan, vjen nona pi atje. Valla s'di që i ka thonë vesh u bon nervoz fort kur i kallzova që ju martu, po i thash haj se ja bojmë dyqysh. Po s'ka vy mi kallzu ata kalësh zë të delemris. Po qa kom ditën, ai në nësh ajo qashtu tha erdh. Bilom thash hajt, masi ti vetë edhe ai vetë, i thash për ty. Qa i the për mu? Thash pse s'pe merr nanushin o ti. U zë ti të vero, qysh me për non tonë mi thonë beqes? Po ti nanush U mo ti. steh për Allah, po kur për jetë vallahi des e besën se marra, je marrë mirë Po ti. jo, jo, mos ta nise, as ai tha për ty, nuk të marr për ty, ja. Po, She, pse qa ka më në që s'po marrë ka aj? po mo ti ti e pa burroj nanush ki nevoj, tash në pleqni, ne i llaf, ne i Me marr. pas nevojën e kësha gjithë, s'ki nevojë ti më mnajt mu gati heq. Se Sheh me, te, besës me thonë për non tonë, ti ty pasha zëtë kërshit. unë për të mirë tondën e pa ataj nanush. Një me, Që tash të mu pas martu ishe, kishe rënu dhe disa vjetë. s'po du mu martu balmirja më ne. Ani kanë në më, ani beqen. Jo, jo, hiq mos t'jetë marak, se as ti si pëlqejsh atina. Hiq mos t'i pëlqej as ngush s'po jam. Ku me dëna, Dona shkoj me Balim Beq ju gjujt. qysh me balim beq ju gjë që e të Ju thonë ata gjujt kanë. vallahi bal dolën me pi kafe. Me kush me kanë me pi kafe? Bali Beq me donën shkun me pi kafe. O je me të një vetën të qysh e ke lënë dënë me balim beq? Vallahi s'di asaj gjithë plesht i kam pëlqy apet dolën me ta me pi kafe ju pëlqeshin njëni tjetrit. S'merr qa vesh kur gjë u prap kjo dyje krejt. Mu i shkret e di qysh është dënë ajo, me gjithë pret, ajo qysh i pëlqejnë ma të vjetër. Vallahi shkoj me Balin Beq ta me pi kafe. Ku, ku për neve? Edhe që kjo në ndë, o pa i myt me dorë tem, se lo ty ben kanë nejt bash. Që kjo kërcënim më në s'ban me thonë ashtu se mujnë me të marrë policia. Ku e kërcnim? Me thonë ku mi myt të dytë i bjen kërcënim. O dhe të bje qatë dënë, dash kërcnim, dash që kërcnim, pa i myt me dorë tem, se lo, po ku me, ku ke pa me ti dëna me, me balin beq? Vallaj vetë shkoj unë se thash bile mu që dita ajo e re, ajo e vjetër, i po dëpori kish pas ai Balibe që kash një trës si ka po shkoj me ta. Si, Ja kopi pare dënë. Ja mor po orët shkoj. U zë ti ftyrën ja marrëf, pas pat me kam po më beqen. Bilëm ti ma mirë me të ishe për shtat, po s'di pse s'po të pëlqen ti një me nanësh. Që e bo bo dal me qysh bo me për shtatën e me balin beq? Boll burr i mirë me ples, tamon burr, me musteqe. Ku? Ku ti definitivisht ke rëshit. Pse, më në Ty Zvicra të ka bo budall. S'është kurgja atje është shumë gjë normale. Ku e normale? Në Zvicër. Nuk jem këtu në Zvicër, në Kosovë jem. Po, Të Allah. folin hallë, Leti hallë, që thonë, ajo shkoj, ajo dona sa re shkoj e ti. Ajo hini paren, a? Hini paren, Allah nënësh. Bërllak ka ka bo ku, ku që më kallëzove ti? Ka ke ti, ka ke me atë Kër qarë. ka s'kesh. Këtë jenë tranu këtë shpi s'di, qka me bo kështu.